Kjo është komuna e Arcës, në të cilën gravitojnë bashkë me fshatrat e Malësisë 13 fshatra. Të 13 fshatrat kanalizim nuk kanë. Kanalizimi ka filluar të realizohet vetëm në fshatin e Arcës. Banorët gjinden kush si mundet. Ujrat e zeza trajtohen përmes jamave apo gropave septike, të cilat përfundojnë duke ndotur tokën, por edhe të mbjellat në përfusha. Rreziku është edhe më i madh, pasi komuna e Arcës është në zonën e mbrojtur të burimeve të ujit që furnizojnë rrashqen e Shkupit, ndërsa mënyra e tillë e trajtimit të ujrave të zeza mund të ndotë edhe ato burime. Jamat janë rrezik për popullatën, për shkak se komuna e Arcës, komuna e Jugunovcës janë zona e tretë mbrojtëse e liqenit e ujit pishëm Traqës. Edhe këto e ndotin ujnat e jamave, ato ponojnë hinë poshtë. Sa do të qien jamat, ato depërtojnë edhe damtojmë ujtin për gjithë milioni banorë. Për atë lipet që kjo pjesë këtë prioritet në kanalizim. Për shëndetin e rrezik shumë i madhë se uj përpije, ujti përpije, nuk bën për më fush, për të ujit, për të vadit, nuk bën. Nga komuna e Arcës ngrenë supet, thonë se projekti është të jetë i kushtueshëm dhe duhet pa tjetër fonde nga qeveria. Mundësit, jo nga buxheti komunës, por nga buxhete qeveritare, nga drejtorit për kacen, nga ministrin, nga digasteret, ose partnerë ndërkombëtar, të cilët mund të vënë në dispozicion buxhete që janë goxha buxhete të mëdhaj, buxhete serioze për realizimin e këtyre projekteve. Asnjëri nga fshatrat nuk ka kanalizim. Tëshë ajo që është duke u kryer në Arcë është duke u bërë, por nuk është vënë në funksion. Edhe për këtë unë kam qenë insistues, edhe sikur të bëhet kanalizimi, pa stacion filtrimi jo, sepse ne do bëjmë vetëm zhvendosjen e ndotjes nga ambienti në fshat në ambientin në fush. Në komunën e Arcës, përveç kanalizimit, ka probleme edhe me mungesën e ujit të pishëm.